Opa! Mirama, a një të ajmë përftesën. A u ljove? Jo. Qysh ka ljove? Mirë, mirë. Që kjo kur ta zgata dorën, kjo të ka ndodhë ty veç në për skenë, kështu damave, aty në femrave të bukura, mi au marë dorën, mi i prunë në skenë, kështu. Po dhe ty është mrekulli që të prunë të erin skenën tonë, kështu. Mirë se erdhe dhe një herë, po ta qesë pak uj. Fanet, po. Si e, zotri Luan? Pa i pjesërisht mirë, me thonë. Pse pjesërisht? Pse pak jam i smurë, pra ne ishë këmë ujtë me ardhë ma herë të tërkoj farje një mision në ju. Jam i shtërirë vuj prej... Veshkëve? Veshkëve, pa, në dializë. Po falë zotit e mjekve, e si do mos motrave, jam shumë mirë. E je mira? Apo kujdesen për ty? Shumë. A di që të dojnë ku do që ka shqiptarë, që din shqip, që flet shqip, e lëshon tingu i shqip, e don Luan Hajrën. Po, sa shqip. E këtë rjetin të tonë. Me që ja ke njës 12 vjeqarë me kënu, këtu i bjen që 60 vjetë këndonë në skenë. 60 vjetë, a? Shumë herët. Kjo ka ndodhë Mitrovic me orkestin e Rasim Salicurit. Ta saj kohë? A, saj kohë, isha i vogël, kum qenë Lazran kështu, i halit që i thojnë. A i halit po ka paka? Po i dashtur shumë, po kongën ma dojke zemra e shpitë, si shkoj isha mas tyne, e mas një më fillun me marrëne për dashme, ato i onë konë dashme të papare. Mirë po, bakshish, në një mjaftoj kënive, bëjshim a hegjë. A i qitë qitë bakshish, ta? Po, kanë qitë bakshish, kur që isha pare të shpi mrekulli, shumë herë. U habitë si në ta. Se tash jetë 12 vjeqarë kur ja ke njësë me kënu, a në realitet 6 vjetë veç kur se kishe babën. Po. Kush ka i baba? Qa ndodhi me babën? Baba ka qenë i mlafosën. Po sigurisht se babë gjyshin më kam përshkatu, më kam vra në Zëronicë. Nërë ditë sërbisë? Da, ajo është jashtë Zveçanit, afrë Zveçanit. Një vend ka qenë i populluar me Shqiptarë. Me Shqiptarë? Po, e atërë fillun me zvrazë, babë gjyshin po, migën më kam përshkatu, edhe baba filloj sa saj pune. Edhe baba sa saj rrugë, balistë? Po, i balitë. Edhe? Edhe ka vujtë shumë, dhe përbuqë zdo herë mas ne 66 në internu për Shqipëri, për fatë një ditë për para e ka qitë një njoftën anë e pari, se të nesërmën ata që kanë tentu, që i kanë lëshu faktikisht, i kanë liru shkonit a Shqipëni, i kanë përshkatu në për... Po se shpesh herë udhë baka bo qashtu, ikë një për Shqipëni, pas ta i ka vra, kanë thonë deshte me ikë, edhe i vrajtëm. Edhe baba ka shpetu, po juve ju la. Sa vlëzër, sa motra ishi? Ja, kemi qemë 4 vlëzër. 4 vlëzër. Metën prush, qashtu. Edhe nona? Po, edhe nona, mirë po udhë bas në kalion ratë kur. Kur? Se haroj kur, si fmi qashtu prush, vitin e parë shkullorë. Në afirë që për gjdo ditë, një mujë ditë reshtë këna shku në nudhve, më lajmëru. Kur dhe? Mas një po, po dhe, a kini kontakte, a s'kini, e mas një fillun gradualisht, ka dalë, një mujë, një ave, qështu, e se arru kur që aty e këmësu fjallin, dhe su t'i shtenat, kotila, do me thonë. Po. E ma avon, asë një kuptova, mirë po, neve fmitës këna ditë për babën që jo, internu. Së në ka të regu nana të ejnë moshën e gjashtën në e patet. Të e sajnë në rritë, po, pej kushirive këna marrë. Po, me qka jetoj shi, si jetoj shi? Po, nana ka him punë edhe punëjke, edhe në përshpija këtu të kushirive. Filimisht, mas ne ju punësu më një si përmarje, në tregë, faktikisht. Edhe pasaj me rogën atë kohë ke mujtë, me boni farjetë. A Luani janë nisi me këndu, si 12 vjeqarë, edhe që ishe ka pak parën, shpe? Po, shpe, e mas një, me shoqnije, me grupin
Atëherë ka qenë plante që zverë, yjet e zjarta. Ka qenë një orkestër shumë I fortë, mas ne fillova me qëndresën e në mëdhëshin e Fari Beqirit. Profesorit ndërum, ha? Po, edhe drejtorit Bitullah Bitullahit. Mirë për kena pa sukses qashtë malë. Kjo krejt Mitrovic, të merë me vetë. Po, qashtë sukses të malë, e orkestër I malë prej 80-90 vedve. A u? Po, ka qenë edhe majtën festivalin. Po, kush I mblojë kja ata? Trepçan? Jo, vetanak, njemi me fillimisht. Fillimisht, a? Kur shkum në për koncerte, ishim me orkestër të vogël. Po, fillimisht I grumbullum pare të... Ata, u thesit e... Po, me blej instrumente, me... Instrumentit i blej me kretë, e pam që morëm hovna, hovë, edhe u dva I thiri këta për ti Burgos, o bashkohun I mborë Ramiz, në Njemën, largoj një qëndresën... Ose për mshelim krejt. Pa, bashkarisht, jo ata me mshelim për vetë jo, për neve me na... Po dëm, ju largu. Me na largu. E mojnë men, u shpartalu me dhe na, met një profesor o dut me metë këtu, a I me kam gulje që me metë. Mirë po na u largu, ka dalda që ashtu gradualisht, pas e në radio fillova me këtu. Po pas taj, që shërë dhe në Radio Prishtina, thërën? E, në Radio Prishtinë... Ka një histori, një kronologjia dhe kjo? Po, më ndullë zoni që jom kantari mire, kështu... A tullë zoni, njëherë Mitrovice të naj... Masne, ma bërë një ftesën shushnija, pësës përvinë Radio Prishtinë me kënu, atërë konë Valbona Nimani, kantare ka qenë, Valbona Nimani, këtë vlaun e ti, gjallit e zëstem e kishë shok, edhe neje, si për... Unë e kënojshë aso për veti, kështu për shosinjë, uuuu... Ku më ledhë, shikrë? Po, sa mirë për këndonë. A më nështë ta me arti të premë të në audicion? Pa, unë e spëdiva dhe... Uuuu, shosinjë, po me dhe gjësysh. Edhe shkova në audicion. Qitet këngi I kënon kështu, për të zakonisht Adamo, se atër ishë Adamo, Charles Aznavour, këngë Meksikane. Adamo, Charles Aznavour, këngë Meksikane, a? Në qëkohë në audicion, mirë I pëlqeva aty Kris Leka, ishtë ndokët korepetitor. I pëlqeva këti se tha mirë, mërë që të kangë, mëso, e djenë të prapë. Me inqizu. Po, prapë, prapë të shkë. Dhe kështu erdhe në Radio Prishtinë? Erdhe në Radio Prishtinë, e inqizova kangën, për dashurin tonë, shpesat e fundit po fiken. Adamus, po. Adamus, po. Edhe në që zova, mirë, tash, Krista e ka qelë dherën, e ka qëshu zonën. Kur, po hinë në gjmija, po thotë, uuuu... Në gjmija pagarusha. Po, në gjmija pagarusha isha tërë, perle. E tha, ku shë këj kantorë? Tha, shemën, Krista pëtë, që këj qëtë? Le, tha, më zbo hajgore, tha, ku shën? Së mbesëshë, se më në I rije, së mbesëshë. Uuuu, po bukur, këmë... E qaj, masaj fillova, gradualisht fillon kompozitor tjerë me afru kong, atër jem konë kong të gaqme për radio-televizionit Zagrebit, Ljubljanës, Beogradit. Po, se kanë komuniku, kanë konvergu, po. Po, matricat e hazu, edhe qështu këna. Pas taj, këndove në akorde? Po, nësë eftese në akorde, kongë në pare këmë pasë, shpet kaluën 4 vjetë. Kange maturantit në realitet. Maturant, po, maturantit. Fejt kaluan, katër vjet. Jo, sot ushtarë do të shkoj, se këmë qenë ushtarë. A ushtarë këtë qenë? Po, që ashtu. 71, na? Që ashtu I vjen, 71. Sot ushtarë, unë do të shkoj. A nuk mujte me centimetra me ikë për ushtrije kështu?